Të përshëndes, Xheklina, mirë se erdhe. Mirë mëngjes, si e kam vajzën një herë, ta pyesim për atë më të rëndësishme të gjithëve? Mirë, mirë, është, jemi tek gjyshja, kemi ardhur tek shtëpia në plasht, pushojmë pak, por vata që në ka e të mërshme nuk i ledo një shtëpia. E di, e di. Preferoj kondicionerin këtu. Që në mëngjes është ndjerë i nxehti këto ditë sot të paktën mua më zhdukur më shumë se diet po e po, kam përshtypjen edhe në vijim gjatë ditëve vijuese kështu do të jetë. Do të shkojmë te këshilla e sotme? Po, le të flasim. Sot kemi zgjedhur të flasim për kafshimin gjatë gjithënjes. Është një moment paksa delikat, por ne nënat e huajmë shumë, kemë sinqert. Më ka ndihmuar shumë këshilla e partnerit tim, që ka qenë në lidhje me parimin e kafshimit të qenit. Keni parasysh kur ju afrohet një qen i panjohur rrugës dhe tenton t'ju kafshoj, një nga këta të pavaksinuarit për fat të keq, gjëja më e mirë është ta shtysh dorën më shumë në mënyrë që ai të hap gojën dhe kafshimi të mos realizohet, le të themi. E njëjta gjë ndodh edhe me bebin, i këshillojmë nënat që gjatë gjithënjes, është një parim që njihet edhe në mjekësinë amerikane. I këshillojmë që gjatë gjithënjes të mos trëmben, bebi nuk është duke ju refuzuar, bebi nuk është duke ju lënë gjirin edhe qumshtin matern, por të keni shumë durim të provoni disa herë, sepse jo gjithmonë realizohet mes parën, duhet shumë durim e foshnjën e vogël, të provoni që t'ja shtyni sa më shumë gjirin drejt gojës bebit dhe kafshimi do të ndodhë. Nuk e di ti me Deonin, a ke patur të tilla probleme? Deo ka qenë një çamarok i vërtet, edhe sa i përket kafshimit, edhe gjatë ditëve të para e la fare gjirin, nuk e donte fare, po 40 ditësh u rikthye në vendin e duhur. Atëherë u kujtua që më mirë jam te gjiri se sa kështu. Dhe biberon. Çdo nënë e di cila është më e mirë për fëmijën e vet dhe çdo fëmijë e di vet domethënë çfarë dëshiron. Kështu që le të respektojmë. Patjetër, nuk e kam sforcuar asnjëherë se kam përshtypjen edhe bebi në atë moment që vendos për shembull refuzimin ka diçka që e çon aty. Në rastin tim unë mendoj që ndoshta nuk ngopej mjaftueshëm edhe nuk merrte mirë qumësht, le të themi, edhe më mirë e kishte me biberon se sa nga gjiri. Kam përshtypjen unë, kështu më është dukur mua. Jo, ke shumë të drejtë dhe shumë e saktë, sepse edhe pediatrit amerikan të regon që në moshën 5 vjeçare më vonë, dalin edhe shpjegimet e arsyeve pse fëmia për shkak ka patur dëshirë ta lindë gjirin ose të pse ka kapur biberonin më shpejt se sa gjirin, pra ka raste nga më të ndryshme, kështu që le të respektojmë edhe dëshirat e tyre, edhe pse janë fare të vegjël. Por doja të japja një këshill shumë të rëndësishme, Katerina, duke qenë se falem ditë të nxehta, shumë të nxehta vere dhe bebatan janë akoma duke u pambrojtur se ne, ndaj të mundohemi t'i kuptojmë kur ata kanë nevojë për t'u hidratuar. Mos harroni në natë ujin gjithmonë me vete kudo që shkoni, mundësisht në termos, në ato shishet e termosit ta mbani të freskët. Dhe ç'është më kryesorja, të mos synojmë që t'i shuajmë etjen, por të evitojmë dehidratimin. E qartë. Vetëm një pyetje kam unë sa i përket moshës së ujit. Pra, ka shumë diskutim, kam parë që disa thonë që kur është bebe e vogël pa bërë 6 muajsh nuk duhet pi ujë. Ka të tjerë në fakt që mbrojnë tezën që një lugë nuk i bën dëm. Personalisht, unë jam me mendimit edhe tek ne vinat jemi sinqert, uji një havluar pas moshës së 6 muajsh. Falë, por kjo për arsyen sepse unë kam qenë shumë mirë edhe me gjithëdhënje. Pra, është fat le të themi, sepse ka nëna që nuk kanë mundësi të ushqejnë me gji, apo qoftë edhe biberoni nuk ka kapur, siç ne vina nga ana tjetër nuk ka kapur asnjë biberoni, dhe nuk do ta lësh bebin të dehidratuar, normalisht do të përpijesh të japësh ujë ose lëngje me anë të lugës. Kështu që personalisht, unë jam pro dhënje së ujit pas moshës 6 muajshe, si që rekomendojnë edhe pediatrit apo shoqata amerikane dhe vëmendare pediatrisë. Fiks, po, edhe unë në fakt këtë teori mbroj, që pediatrët sidomos të huajt, për aq kohë sa dali në përfundimin pas 6 muajsh, është periudha ideale, duke qënë se dhe stomaku i tyre përbalon më mirë pas 6 muajsh, edhe ujin, edhe ushqimin, solide të tjera, nuk kemi pse bëjmë eksperiment, por nuk e di pse ka disa mjek shqiptarë që ndonjë një herë thonë, të pak të unë në kam parë dhe në personajët njohur, shqiptarë flasë, të cilët e
promovojnë edhe këtë gjë tek fëmijët e tyre, ose ndoshta është efekt reklamash, për këtë nuk di ç'të them pastaj. Po vjen shumë keq, në fakt jam vënë në dieni me raste nga më të ndryshmet, por në një moment të dytë sigurisht do fillojmë sinjalizimet sepse ka vërtet për fat të keq do u kërkojnë ndjesë të gjithëve. Kam mjek të papërgjegjshëm që japin këshilla nga më të llaftarësh dhe më të çuditshme. Ju lutem, lexoni, informohuni dhe mbi gjitha në fund fundit besojeni mjekut tuaj, por se lexoni nuk bëni keq. Të falenderoj shumë për lidhjen Skype, të përshëndes. Kalofshi bukur sot. Një ditë e nxehtë, po me siguri si në Durrës që janë do t'ja kalojnë shumë mirë. Ishte Xheklina Bylykbashi me ne për një këshill për mamat. Tani do të shkojmë në publicitet, koha të bëjmë pauzën e shkurtër dhe më pas të vazhdojmë me recetën e parë për ditën e sotme. Çfarë ka menduar sot zonja Vjollca për të na sjellë në këndin e kuzhinës? E zbulojmë pas pak, qëndroni me ne në Rreze Dielli.